Suksesi filmi në kuadrë të dashurisë në undale, data 9 tetor, shënoi një ditë e rëndësishme për gjithë aktorët, stafin, por edhe të gjithë publikun që kishte pritur me padurim. Premiera e madhe datës 9 mblodhin Pallatin e Kongreseve mira njerëz për të ndarë një arritje të Top Channel Films. Filmi me protagonist kryesor Luizin dhe Olton u prit mes emocioneve të shumta ku një numër i madh njerëzish ju bashkuan pritjes në tapetin e kuq. Filmi vazhdon të shfaqet ende në kinemat e ndryshme dhe ka një radhë të madhe njerëzish që duan ta shohin. Po ashtu në kuadër të dashurisë pati premierën edhe në qytetin e Korçës, ku interesi vazhdon të jetë i madh dhe tani është shënuar një tjetër sukses. Siç bën me dije Top Albania Radio, filmi në kuadër të dashurisë ka thyer një rekord me 15.000 bileta të shitura vetëm në pak ditë.